Pas tre vitesh Rudina Hajdari, vajza e kryetarit të nderit Partisë Demokratike, Zem Hajdari, është rikthyer në selinë e Partisë Demokratike. Zonja Hajdari, e cila u largua nga PD pasi refuzoi të dishte mandatin e deputetes, sot është rikthyer për të takuar liderin historik të sodiacës Seli Berishën. Nëpër mediat, ajo sqaroi se gjatë këtyre ditëve ka zhvilluar takime me të gjithë palët me qëllim për të bashkuar partinë më të madhe të opozitës. Ish deputetja e PD-s, e cila gjithnjë ka mbështetur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka deklaruar se në gjykimin e saj Sali Berisha duhet jetë patjetër pjesë e Partisë Demokratike, edhe pse është shpallur në ngrata, por jo në rol drejtues. Kushdo që të jetë kryetar i Partisë Demokratike, duhet mendoj më përtej pra strukturave të Partisë Demokratike, përtej antarësisë. Pa dyshim që Zoti Berisha ka mbështetjen e antarësisë dhe kjo u konfirmua me zgjedhjet e 6 mars. Ishte e qartë. Por që kur flasim për interesin e Partisë Demokratike, për ringritjen e Partisë Demokratike dhe për faktin që nesër të jetë në drejtim të qeverisë, atëherë ne duhet të zgjidhim pra të kemi një ofertë të re, të kemi një grupim të ri. Por pse jo Zoti Berisha mund të jetë pjesë e këtij grupimi, po jo ndoshta në rolin kryesor. Por edhe pse të gjithë sot flasim për nevojën e bashkimit të Partisë Demokratike, çdo ditë që kalon thellon çarje në partinë më të madhe të opozitës. Komisioni i rithemelimit hodhi poshtë kërkesën e shumicës së deputetëve që të shtyhen e anullohet zgjedhjet në bazë. Nga Korça, antarja e këtij komisioni e cilësoi propozimin e Angelejda Libejajt si për çarës. Unë nuk mendoj që mund të ekzistojë një ide për të pasur një platformë tjetër brenda Partisë Demokratike, një platformë përçarëse, këtë dua të them. Çdo lloj platforme duhet të jetë platformë brenda partisë. Ne kemi ligjëruar me statutin e datës 11 dhjetor fraksionet brenda partisë dhe mendoj që kjo është një arritje shumë e madhe. Ditën e shtunë shumica e deputetëve të PD-s mbështetën një platformë ku i kërkoi Komisionit të Rithemelimit të ndërpriste procesin zgjedhor në të gjithë degët e vendit. Por kjo platformë u kritikua nga Komisioni i Rithemelimit e disa deputetë e tërhoqën mbështetjen për Angelejda Libejajn. Deri më tani nuk ka asnjë shenjë tërheqje nga Komisioni i Rithemelimit, i cili ka zhvilluar zgjedhjet në 38 degë të Partisë Demokratike nga 71 që ka gjithse kjo forcë politike. E deri në datën 25 prill është parashikuar të mbyllet i gjithë procesi zgjedhor në bazë.